Përshëndetje, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ja, tek takohemi në të shtunën e parë të këtij sezoni, ku edhe këtë vit do të vazhdojmë me panelet me miq tanë të ftuar, me cilët do të diskutojmë për një temë të caktuar. Tema të cilat na argëtojnë, shkëmbejmë eksperienca të bukura, rrëfejmë histori të bukura, por edhe luajmë, sepse kemi vendosur që edhe lojën e lojrat e vazhdueshme që ne bëjmë her pas here në sidomos në programet festive. Këtë herë ti kemi gjithmonë të shtunave të përfshira në panelin e të shtunës. Po kështu nuk do të harrojmë as kuzhinën tonë, sepse ju e dini që në pjesën e tretë ne do të vazhdojmë t'i gostisim miqtan me ushqime të mira, ushqime të shijshme, receta të veçanta, të cilat do t'na i prezantojnë të shtunë pas të shtunë shefat më të mirë të kuzhinave në Tiranë. Kështu që do të kemi sërish surpriza sot të ndryshme në program. Pa humbur kohën, dua të filloj më njëherë me miqtë sotëm dhe më pas të fillojmë të flasim për pushimet, sepse si mund mos ishte sot tema e kësaj të shtune, pikërisht për ajo e pushimeve, vera e këtij viti, ku i kaluam pushimet, si i kaluam të veçantat, kuriozitetet, emocionet. Kështu që do të kemi një temë të gëzueshme dhe të harreshme sot, jam e sigurt. Le të presim me shumë duartërkitje në studio Laila Bërnaskën, politikane. Presim. Mirë se erdhe Laila Tani, falenderoj. Si gjithmonë është një stile bukur, elegante. Falenderoj që je këtu dhe do ftoj të ulesh Laila Bërnaska. Presim një tjetër të ftuar, ajo është gazetare e mirë njohur, Zarta Diri Sula, e presim. Ej, wow, Zarta, ka ardhur sot i ku me këta. Bërë e fra, ta është elegante, si që i takon. Dore, ta një nga fare. Ti ke shumë. Jenë në super form, pa dhe një verë të bukur. Pa, vera intensive, me pushime fantastika. Do nga të regosh, të pëllë të ule. Presim një tjetër të ftuar, ajo është drejtori për gjithë një qëndrës kontare, të urgjensës, mjekësore, Skënder Prata. E ftuara që do të vi tani, ajo është administratore, Geraldina Spoza, por edhe një modele, jam e sigur në logaritë të vetë, sa po e shini Marcelën e shikoni, presim në studio Marcela Latin. Po, po, sa i gjëra të mira. Prezentoje, administratore, gëzdesi, si po marë, sa po modele. Kjo e fundit jo. Faleminderit shumë. Uret kesh pasur një verë të bukur, shkëlqyer, sot elegante si gjithmonë. Faleminderit Rodina. Do të ulesh dhe mezi presta tregosh. Se si ka qenë vera jote dhe i ftuari tjetër, ai është drejtori artistik në klube të ndryshme gjatë verës, Gianni De Mica e Fresh. Ne absolutisht zonë. Ai është vjen Gianni në studio. Un jam kështu si jam si në fund. Patjetër, patjetër. Rodina, uroj të kinë kalor dhe ju shumë mirë. Po, kërë, në përgjësi kam kaluar në mirë. Dhe të gjithë, besoj se kjo verë ka qenë kështu komplet zjarë. Për ty pas ka qenë e tila, po jo? A më shumë punë se sa pushime. Sepse në përgjësi sezoni i verës është tejt intensiv, për artistët, për këtarët, puna jo të kalinë. Kam pozicion e punës, që unë jam gjithë kohës në punë, jam gjithë kohës duke shërbërë njerëzë, gjithë kohës duke bërë pjesën e marketingut për vendin ku punoj, ose për vendin, ose qytetin. Dhe shumë që jam gjithë kohës i ngarkuar. Pak më përpara në backstage isha me doktorin, dhe të bëjë bezdisja në pyetje, e mora në pyetje përpara, i thash kam probleme këto. Ti ke nevojta të këtë. Shumë që unë doktorin e kapa në rastin më të mishtë, se shumë zotë kapë së doktorin. Shpërzove rastin këtë tani. Uret keni pasur verë të mirë edhe një herë, ku i kaluat pushimet? E kemi pasur, po urej mos këtë mbaruar, se kemi ardhur këtu të flasim për pushimet e duke sigur e taksën vetës që s'do të bëjmë më. Urej mos këtë ashtu. E se përës dakon në fakt, ja, të viteve, të kështu ka që gjithmonë po thonë që do t'jetë shtatori në zetë, të tori gjithashtu. Na detyrohet se qershori nuk ishte i mirë. Pisë koha që unë do marrë pushimet, tani kështu që shtatori për mua është perfekt. Lele, ku i kalove pushimet si vjetë? Po le të themi turizëm patriotik, kryesisht, brënda kufive. Si turizëm patriotik, duke të sigur në apë në fajnë ato që qarkuzonë. Jo, absolutisht jo, absolutisht jo. Në vizitore dhe duke të përmë një fajnë të madhë. Jo, s'ka lidhje fare ma, dhe shështë një zgjedhje. Do më thënë, unë u gjitha më komodë. Ti zgjodhe se të pëlqeu, do e këtu, apo njërë kejtë në shqiprinë? Kërësish nga Franca, që në këtë gjithë bumin e madhë që të vizitohet Shqipëria, ishim prekur edhe këtë grupë i misistimet edhe ishim të vinë në Shqipëri, dhe kjo ishte një qëndrimi sforcuar, që sigurisht bëm një gjiro edhe në jukë, pastaj në ato ditë të nëzetat fare, mu së përkohëm për në desë, për pak ditë, kalova edhe në zonë e strugës, se më përqenë gjithë pjesa e liqenit të okrit,
edhe është më bukur mendoj unë kur e shijon dhe nga ana jon bregut edhe nga ana matan. Po, vëmendje më shumë se sa vitet e tjera, më është dukur mua, kam parë njerëz që kanë u thurë. Po se i nxehti, i nxehti e kishte mbushur tumbllash po gradecin si rall herë, domethënë sepse ishte një verë pazakont me çfarë jemi mësuar ne deri tani. Sigurisht nga këto specialistët meteorologët thotë që thonë që pritshmëria duhet të jetë që të mësojmë me këtë gjë edhe në vazhdimsi. Pra, besoj dëgjuat ato lajmi që vera që po kaloi shumë e freskëta. Më e freskëta. Nga ato që kemi përpara, që imagjino se do bëhet, ë? Me zor ujë do rri. Ne prandaj s'kam dhënë shumë të shëndetshme. Edhe me këmbët lege. Markush. Është mërshme. Kuj kalove pushime? Unë e fillove në Rimin, shkove të motre një javë dhe pam ato San Marino, Riccione, këto qytetet e vogla, Hëngrëmir, gërmua e mushqimin, ku ishte ai më abundant, si që kanë italianët edhe interesante. Pasaj në Greqi, në det, pasaj në Mal në Greqi, në Metsovë, është një fsha shumë e bukur i Aninës. Pse e kalova prap në det në Korfu sa dit, pak nga Malezi, dhe tani besoj që me në tetor do ikin në Barcelonë. Po turizëm patriotik si vetë. Jo, fare. Nuk e kam. Po isha në Bërsh një ditë. Për të mos për të thënë. Pris vjet ja lam turizëm tuaj ja. Po po po, ato ishin me pash. Ati do dukte vetja sikur ishte në Itali, kështu që më mirë. Ka pasur qytete të tilla ku vërtet ti se kuptoj fare që isha në Shqipëri. Saranda për shembull e tillë, ti rreth vetëm gjithë tuaj. Saranda ka qenë gjithmonë shumë realisht po. Saranda e jetuar nga italianë. 67% gjithmonë sa ka pasur, po këtë vit ka pasur 100%. Ka pasur nga Holanda, ka pasur nga Gjermania, Polonia, Danimarka, Spanja, Italia të mërsish, Greqia ka pasur, Çekia ka pasur. Unë edhe pse në Sarandë gjithmonë flisim shqip, këtë vit na është dashur flasim më shumë anglisht sa shqip. Për arsye sepse ka pasur shumë turizëm. Ose favorizuar dhe pozicionin. Dhe pozicionin po. Nga Korfuzi. Nga Korfuzi. Dhe përfesur në trotuar në atë shotitorin e bukur që është bërë në Sarandë, duhet thuash excuse me dhe jo më falni. Do të flasësh anglisht edhe për gjërat më të tjera, të thosh vetëm. Mua këtë vit më zhduk vetëm Sarandë komplet sikur jam në një vend evropian dhe jo sikur jam në Sarandë. Domthon komplet rrugët të mbushura me tuaj, komplet ato ajo shturja në thonjza të huajve që bëjnë jashtë, që dejnë, që bërtasin rrugëve, që bëjnë zhurma, që alkolizohen. Po, thuaj ça fjalë më shumë pra, thuaj kompleksa. Jo, nuk e mund ta them këtë sepse kjo është reale se gjithmonë shqiptarët janë paragjykuar për shumë gjëra. Ne bëni pizza së rëndën. Po, reale. Po, madje më të exageruar se këtu s'ka rregulla fare. Tuaj, domthonë, me përshtypjen time ka pasur qytete specifike ose shtete specifike që turistët për shembull si polakët apo Ukraina, deri diku se edhe pse është në luftë, Çekia, Holanda dhe këta ka qenë klientë të mirë, kurse Italia, Spanja dhe vendet që janë më afër me Ballkanin kanë qenë turistë shumë problematik. Shumë problematik, domethënë që ne Mir, kemi asur sidomos me Italian. Besoj që ke parasysh rastin e atyre që jo, nuk është rasti, jo, janë shumë raste sepse italianët zakonisht janë rast problematik. Janë klient problematik. Për të flasim më shumë. Nuk ankohen shumë kam të thënë. Ankohen shumë, ankohen, janë natyra që ankohen. Pjesa që duan të shfrytëzojnë maksimumin edhe thjesht duan të ikin papaguar ose duan të kapin raste për shkakun që duan gjë shumë lirë. Duan të kapin shumë gjë. Tonë erdhi dita ta ankohemi ne për turistët italianë. Realja po. Problemi janë edhe më të shumë do të në numër që kanë ardhur këtë vit, besoj. Doan prisnim që vende europiane, zonë Italia, sidomos, po jo, nuk e di. Dëgjoj, ata kanë idenë, shumë pak janë italianët që e njohin vërtet zhvillimin që ka pësuar Shqipëria në këto 30 vite. Unë bashkëpunoj shpesh me Italinë për shkak të një pjesë të mirë të furnitorëve tanë që janë në Itali, dhe i shoj që kur ndokush nga ta vjen viziton Shqipërinë dhe pastaj kthehet bëhet si ambasador i Shqipërisë atje dhe i thotë dëgjoj se ju se keni idenë, sepse Shqipëria është zhvilluar shumë, ka ecur shumë. Dhe ka dhe nga ata që nuk kanë patur mundësi të marrin një informacion të mirë për Shqipërinë dhe vinë me idenë që në Shqipëri kushton pak. Dhe si rrjedhin ty të vjen ai turisti që me shumë pak do të marrë shumë. Jo, madje madje. Vetë fillojnë problematikat. Këtyre nuk e kanë fare informacionin e mirë për Shqipërinë se vazhdojnë për inerci me informacionet e errshme. Të gjithë që kanë ardhur. Kanë ndryshuar në një përshtypje, kanë ndryshuar në përgjithësi për shqiptarët që jetojnë aty në Itali apo për shqiptarët që kanë pasur sukses. Kanë përshtypje që gjithë turistët vinë vetë këtu që çojnë se ç'është bërë. Kanë përshtypje që gjithë turistët që kanë ardhur sezon, të gjithë kanë ngelë të kënaqur. Tani në 80% kanë ngelë të kënaqur, 20% normal që ka dhe probleme ato teka siç kemi ne kur kemi jashtë. Mua më ka bërë një habit tjetër sepse kanal holandez dhe polak që kanë mësuar shqip. Thash sezoni i tretë i katërt që bëjmë pushime në Shqipëri dhe ne kemi mësuar shqip që neve mos kemi dallavere në çmime dhe futje në për
Tu duhet ta lidhim më shumë që ne jemi dhe ne përfitues, mos më prek një italian tani. Si janë ato që përshkruajmë? Italia është në vend të parë. Doktor që e kemi patur komshin. Jo, është në vend të parë si numër, janë të shumë. Janë të shumë, po ajo për perëndimin nuk mund të flas për shemb. Ajo që ndodh në dy lokale ose po të shkosh tek i njëjti bar. Ndryshe ta thotë çmimin në mëngjes dhe ndryshe mbas dite tani. Jemi bërë dhe neve me këto çmime që sipas e shikojmë që atje kush hyri, ama se ashtu, kështu që do ta dëmtojmë vetë turizmin ton me këto mënyra që po bëjmë. Ne nuk kemi punuar dhe kjo është e vërtetë. Bravo, kështu që edhe ai huaj e do atë e shikon njerëz se vin një ditë, vin dy ose dëgjon nga të tjerët. Po shumë të vit në Saran që kishte italian që kishte filluar bënin biznes tani në verë këtu shfrytëzonin plazhet. Pra merrin me qira zonën e një lokali që ishte Vlora. Para paguanin me një tarifë që kishte vënë i Zoti dhe më pas duke ofruar një lloj shërbimi ekstra margëtues me muzikë, bën një atmosferë. Dhe i caktonin çmimin e çadrës më të lartë sepse ofronin edhe këto gjërat e tjera. Pra e merrnin, e blinin dhe e rishistin, le të themi. Ishin disa të rinj që e pashë një zonë, Sara, dhe ishte interesante. Pjesa që është ashtë kjo, që të vinë 10 italianet, të marrin dy gota për të pirë. A ju doni shishe ju të plasë? Jo, shishe. Po, 10 persona me dy gota? Jo, këtë e kemë bërë edhe unë, dhe një nga, unë jetoj të pazari ri, dhe një nga shqecimet që ka në ta lokale, biznesi. Pronarët i lokaleve, është ulen zënë tavolinën në restorantit dhe ajnë burë e grua 4 qofte edhe një salat edhe një ujë për gjysë. Dëgjoj, ne si popullim... Nuk mendoj që italianët në Italia ato e më... Rezi, më grytë si të mund. Kjo është vala e parë besojnë e turistëve, që janë ata që zonë të pëzoj fare. Si filozofi, nuk janë shpërdorues italianët. Ne shqiptarët jemi shumë të varëfër, po jemi shpërdorues në sasi ushqimi në... Italianët nuk janë shpërdoruar, nuk ka të bëjë. Jo, realisht, nuk ka të bëjë me kursimin. Tek ata nuk ka të bëjë me kursimin, ne ka të bëjë me respektin që kanë karshi. Karshi është çështje mentaliteti. Janë në rregull me polakët, me holandezët, me gjermanët. Nuk është ata kënaqen se ata e kanë grykun në. Jo, nuk e kisha të pjesa e shishës, po thjesht vinë, nuk bënin nazë. Qëndronin ku i caktoje, konsumonin, edhe pa ma shishe dhe në ishin kompetitive. Edhe të duan të marim atë nazë, nuk është aqë respektushme, se nëse ty së shërben mirë, nuk është në një vlerë madhe të mos bësh nazë, ti do pretendosh pa tjetër një shërbim të mirë. Ishin në regull, ishin të knaqur dhe vinin gjithmonë dhe nuk ishin pretendime. E po 19 persona, 2 tavolina, sigurisht. Gjithsesi, numri ka qenë shumë i lartë i turistëve, dhe unë besoj që nuk mund të përgjigjesh. Shumë pak të konsiderueshëm. E morën italianët pjesën tonë pushim. Po, jo, kjo është deri nuk na thama, ku i ka kaluar pushimet e vetë. Jo, jo, më mos më prekni italian, se është shtëpia ime e dytë, kështu që e para, e dytë na pyet neve tani të futem shitet e profesionit, se kur më bëri ftesën gazetaria mendova tani do kapim temën e urgjencave të verës. Më tha, jo, jo, më tha, këtë radhë është përpushimet, për që më ndoni muaj dhe është përpushimet. Jo, se mjekët në përgjithsi janë në një loj profesioni që dhe kur janë në pushime mund t'i dali pa për të paguituar një shërbimit të aktuar dhe të... Kur isha e pushime me fëmit në ju, kur ata ishën më dvejgjel dhe ishën më terrorizuar nga temperaturat, se tani jemi bërë më ekspert, kur ushi një doktor që e kisha në hotel, flia e qetë. Po pra, sepse i ke gjithmonë, po, jo, është e vërtet, po, kjo është e lidhur dhe me atë që tha Gjani, para pak fjallës, ne bëjmë statistika ndryshe, ne i bëjmë me qa vemi mbledhi më shumë, gjithë pianecët për dorusit e drogadet të tarve të uaj. Si ka e rëtuar si vjetë, kjo, që është ja ndimës së parë, ndimës së shpi. Ndimës së parë, kanë kaluar nbi 50.000 vizita dhe i tani për 3 muajt e verës, në qëndër shnetësore. Që si është në krasim e vjetë? Dhe po ta marësh në total, pak të nbi 30.000 janë nga Vlora e Poshtë, pra jugu është nbi populuar edhe Durrësi, dhe ka edhe një numër shumë të madhë njerëzish. Kështu që aty nga veç të zakonshme, virozat, diarrejat, vjellat, temperaturat, janë përdorusit e alkoholit, përdorusit e substancave që janë për problematik tani, kështu që... Pes kam barru serumet. Po, po, serumet është një furnizim i vazhdueshëm, se mund të duhet. Shkoja në qëtar që janë serum vitamin. Edhe, ajo, numri, sigurisht, vështirësi dhe në trafik, në urgjenca, në sepse me gjithë mund të është imbi populuar. Pasaj, kur ndodhë në diçka në këto zonat pedonale, aqë më keqë. Po, mendojmë një mënyrë tjetër, tani, këmë përësit sa motora urgjenci që të jymë në zonat e ngushtat, qyteteve, për të mbritë sa më shumë, të mbritë ekipit pak, të më pasaj transporti është më tjetër. Po,
Do i përkasin edhe deformacioni profesional, si i thonë, po... Pra, përsa i përket pushimeve ndërko, pushime... Në Vlorë shkoj unë një pjesë e mira, po jo? Jo, unë në Vlorë shkoj, unë nuk e ndjam unë në Vlorë, o... Gjatë vitit, pra, gjatë vitit. Edhe gjatë verës, po këtë vit shfrytëzojmë më shumë. E kam të vështirë, se një 4-5 vite s'kam bërë fare pushime, si mund thosh, me ndërtimin e urgjencës këtu. Vjetë, 2 vite, viti 3 këtë vit shkuam në Itali. Shumë për arsye se kisha dhe një konferencë 3 ditore, përfitova nga rasti, morëm dhe një javë leje. Dhe bëra midis Francës dhe Italisë, Costa Azzurra dhe Liguria, me që konferenca ishte në Sanremo, pra ishte midis kufirit francez dhe italian. Zona ku shkuam ishte një 2-3 ditë shkuam midis Ventimiglia, Mentone, Monte Carlo, Eze, që është para Nicës, që është një borgo medievale shumë i këndshëm, shumë i bukur, ku është dhe fabrika e parfumerisë të Francës, me një kështjellë shumë të bukur dhe të frekuentueshme, me lokale, me gjithë ato gadget që jepen në këto zona, shumë i shërbyer. Dhe pastaj pjesën tjetër në Sanremo dhe në Cinque Terre. Cinque Terre kam vënë një destinacion që duhet vizituar. Duhet vizituar sepse zona shumë interesante e Liguria. Unë kam studiuar në Gjenova dhe një atë zonë ka shumë. Okej, mirë, nëse do të kishte një cover revista juaj verore, revista personale verore, cila foto do të qëndronte në cover, në kopertinën e revistës suaj? I kemi kërkuar miqve tanë të sjellin pikërisht pra një foto cover të verës së tyre. Jam kurioze të shoh fotografinë që ka sjellë Lela Përnaska. Cila është fotoja e kopertinës për verën e saj? Le ta shojmë. E sa e bukur këtu. Ha? Një kopertinë perfekte do të ishte kjo fotografi. Ku je këtu, Lela? Liqeni Ohrit. Dhe është një nga hotelet Buz Liqenit, që e ka shumë bukur pozicion në pishinës. Që ti duket sikur je midis liqenit edhe pishinës, edhe kur je aty në ujë, është një nga pikat që unë preferoj më shumë në atë zonë. Pra, le themi dhe njerë që përfaqëson destinacionin që ke shkelur më shumë gjatë, sa e vere, po Gradeci, Liqeni i Ohrit. Po, kjo është nga krau i Strugës. Kjo është një nga hotelet e Strugës, të më thëmë, për balli bjetjet po Gradeci. Kjo është foto e asaj pike. Fantastike. Si do të përshkruaj ti Liqenin i Ohrit? Pse është i bukur? Po, ka një madhështi të çuditshme, do thoja unë. Ne kemi përjetuar që fëmi pjesën këtej nga ana jonë, nga Pogradeci, dhe kur shkonim ishte një eveniment i madh për kohën. Po, kur kaluam kufirin mbas 90-s, pam pastaj edhe anën tjetër, që ishte goxha e zhvilluar, që kishte një turizëm të mirë fillt, dhe që gjithë zona rreth liqenit është shumë mirë e strukturuar, me gjithë këto shërbimet e restoranteve, hotelet janë përmirësuar në vazhdimësi, dhe që është rritur dhe standardi. Edhe nga krahu jonë, në Pogradec, gjithë zonë aty, Tushamis, Volorek, por edhe një pjesa për te kufirit. Dhe mua më pëlqen shumë edhe klima, në atë zonë, sigurisht dhe ujë liqenit është shumë i këndshëm, por edhe ushqimi ka pasur një diferencë shumë të madhe, një përparësi pjesa e Maqedonisë. Okej, po Pogradec gatuan shumë mirë. Po tashi edhe në Pogradec gjen një nivel dhe një standard shumë të mirë të ushqimit, do më thënë. Do mos të gjërat e freska, salaturina. Dikur Pogradeci ka qenë një nga më të preferuarit, apo jo, si destinacion turistik para viteve 90, apo jo? Po, po ka pasur shumë pa shërbime. Si me ka qenë destinacioni më luxury që mbaj para viteve 90? Saranda, Pogradeci, Durrësi, Vlora, apo Filipoja? Cili mendoni për e këtyre? Ne kemi pasur Durrësi, ne kemi pasur Durrësi. Pogradeci ka qenë i preferuar i Vlejqës. Stëllinde njeri të shkoje në Valorek. Durrësi ishte shumë frekuentuar, së mos nga ne banorët e Tiranës. Ka pas rukë në gjatë. Jo, më shumë më ka qenë e preferuar. Shiko, kanë qenë për njerëz të thjesht, ka qenë Durrësi, Vlora, që kishë mundësi gjenin nga një dhomë në përshpira, në përlagjet apër. Ndërsa më luxury ka qenë Durrësi, Vlora, Saranda, se kanë pas kampet.
edhe gabinat e plazhit që programoheshin çdo javë, çdo dy javë, kështu që masive. Bogradeci, Bogradeci atëherë. Bogradeci ishte më shumë për klasën e lartë. Dy kampe. Ajo ishte një preferuari. Ka qenë preferuari u the. Nga një turizëm kanë pas këto qytetet kryesore dhe nga ai kamp o puntorësh o kuadrosh dhe kaq, nuk gjeje vend dhe po desha me shku. Rezart, do të çojmë pak kopertinën tënde, e cila është fotoja jote e verës. Të cilën do të përdore për një kopertin, le ta shohim. Sa vënd i bukur, pas keni hymë për për një tanë. Ku jeni këtu, Rezart? Më tregon pak historinë e kësaj fotoje. Aty jam në Metsovo, është një fshat afër Janinës 30 minuta, 1400 metra mbi nivelin e detit, edhe mbas një 10 ditë që në plazh me atë vapën e padurushme, ai ishte vendi perfekt për të rigjeneruar veten nga këmbët edhe nga mushkërit. Aty ishte ekspozuar si simbol i luftës, fitores luftës greke, luftës dytë botërore, çlirimit, Greqia, do me thënë, ishte një simbol luftë dhe kjo foto ka një histori se unë u përpoqa, hypa më fund, pastaj të rojshë edhe djali me vete, edhe më tha njëri nga ata mishë të anamaj, më së në përshë që po njën dhe aty me ta në kutë grekë zë hëngrë. Të bënon grata. Është një foto gjithësi shumë originalë dhe shumë e rrallë dhe temi filloj. Është të lezeqme sepse ishte veçan nga gjitha pushime. Jo detjo, ishtë kjo vinte u gjetë pas një gjiro shëtitje në malë, me një shkop që mbani me vete, se në sulmonin qente stanët, edhe ishte në qëtje rezikshme, dhe aty më duke edhe unë se kur fitova luftë dhe gërësira. Shumë triumfues, dhe se që ka një këshu një shie triumfi e gjitha. Fotografia e kopertinës e Skënder Brataj, të da shojmë cila është. Wow! Në qipë këtu, këtë të prezentojmë pak partnerën në këtë rast. Portofino, besu se e njifë një partnerën. E njojmë të gjithë, mi keshë e programit tonë dhe shumë partnerën. Doktoresh Ariana. Psikiatria Ariana Reli. Po, jemi në Portofino. Edhe jeni qift bashka, po jo, tashmë prej shumë kosh. Ju ka bërë një ftesë dhe ju presto dyve, tua ekskluzive intervistën. Po, besu se për në shumë. I takon rutinës, të një doktor gjekë. Pësi unë... Ja, sa të vendosi se... Ariana në manipulojnë vetë. Të them një batut me që erdi, Gjelilua nga Kanina ishte një buri vjetër, kështë e qënë që haja dikur, dhe u bë kooperativa në 58-ën. Vinë, Petri Dumja ishte general në ato si që ne qëra koma gradat, edhe vinë, pyet kryetari në këshilli, sekretari në partijë, si shkojnë punët, mirë thonë, po kemi njëri që do të bëhet kooperativ. Kush është e qënë do të masil një këtu? Edhe e thrasin Gjelilon, veni thonë, të kërkon general Petri Dumja, o, tha, ka që rëndësishëm që nga mund, tha, dhe thotë, mirë po ati i mba e goja Petri Dumja, dhe thotë, po ti, se zbesh kooperativ ti maskara, i tha. Ty tani që gjithë fshati e dinde që si mba e goja, mba në gojnë, thotë, jo, tha, zoti general, tha, së shë vërtet, tha. Po, me që tani, tha, ju thoni që drejta të jetë barabarta, tha, unë dua, tha, po zdo gruja, tha. Po, si latë gruan të ndë, tha, lërë një prezident me gruan të ime, masi mbush mëndjen, tha, dhe po bemi kooperativ. Me gruan do meri mi vete, pa me rakë. Do meri mi vete me pjesën e gruas, pa me rakë. Po, ishte një foto shumë e bukur, le të vazhdoj me këto kopertin, ka ishte bukur, ku jeni këtu? Portofino. Portofino. Gjithë zona e Ligurjas, është tipike. Po shofsh ndërtimet mrapa, janë tipike ngjyrat e Ligurjas. Në çdo vend që të shkosh, janë të tilla. Fillon që nga Portofino, pastaj zbret Forza dei Marmi dhe janë pastaj Cinque Terre që është një mrekulli ja vet, sepse të jep mundësinë që ka dhe sentieri që ti ta bësh në këmbë, në mënyrë paralele ti kalosh të pesë ato qytetet me radhë. Mund ta bësh me tren, pra treni ndalon, treni domethënë aty është mal, treni është tunel, një pjesë zbuluar, tunel, një pjesë zbuluar, ku me një kartë ditore, karta Cinque Terre, më thënë e paguan dhe hipën në gjithë trenat, ose e bën nga deti me barka që nga Specia deri në Monteroso dhe janë gjitha me radhë Porto Venere, Rio Maggiore, Vernaca. Pas këni ka luar shumë bukur të ty dhe duke një qift të ishë qyverë. Shkonë shumë e njëri tjetërin edhe të buj urimet e mija. Edhe falenderit për këto foto që solës dhëtë. Falenderit ju vaj. Po ju falenderojnë shumës të dyve dhe Ariana dhe përshëndesin.
Vazhdojmë me kopertinën e Marcelës, të shohim pak. Wow, sa e bukur kjo. Shumë e bukur kjo, Marcel. Ku je këtu? Aty jam në një nga gjyret e virgjëra, jo i aksesueshëm nga toka, diku afër Porto Palermos, në atë zonë. Është dëgjoj, unë e kam rakt të follow sepse bregu ynë po popullohet shumë. Edhe ato plazhet e virgjëra që ne janë karakteristike për Shqipërinë, mendoj që pas pak vitesh nuk do t'i kemi më. Sepse në jug po investohet shumë. Dhe këto vendet e aksesueshme vetëm me bark janë ngelen akoma gjyret vogla, se s'mund t'i quaj plazhe se janë gjyret vogla, edhe janë shumë bukur për të shijuar një ditë aty. Madje ai është plazhi gjyri i dytë që vajta atë ditë, sepse në gjyrin e parë që vajtëm, mbas një 20 minuta që ishim aty dhe menduam që e kishim aty gjithë ditën për vetëm me ushqime, për të bërë diçka të veçantë, na erdhën nga Mali, na mbin një gjash italian. Dhe thash, oh, bo, dhe i plazhi se ka që i vogël, të shkur dhe për të shkur. Ta shkur do të gjoj këta gjithë ditën këtu, duhet kemi një plan bë. Për fat, kishim val, telefonuam dhe erdhën të na mernin dhe shkuam në një gjë tjetër pak më të vogël. Jo, kemi shumë probleme në këtë punë turistave tani. Marrin Karabrunin, humbasin, edhe kur erësohet, pasaj të kërkojnë ndim. Po nuk thonë do të asë pozicionin ku janë, asë nga janë nisur, s'din asë emrat, asë gjithë dhe po angazhojmë 24 orë për të tjetër. E dhe për ata është aventurë e rëzakonshë, kjo? Ja vlenë vërtet u thimin në Shqipëri për ta. Êshtë një gjithë se gjithë do të kudo. E bukur foto, e bukur historia? Unë këtë verë kam jam miksuar pak, por betëm një nacionalista e thekur. Unë ka lë shumë ka në detin e... Patriote. Patriote në të rasto. Në detin e palasës. Basë sepse edhe gjyshim ka lindur në ato zona dhe më thretë që gjaku për ato plazha. Në fillim të verës, në shërshor, kur moti këtu nuk premton të isha disa dit në Turqi. Antalias nuk i ndajmë gjithë dit, është aji vëndi ku ti shkon dhe vegjeton, thamon, vetëm ha, pushon. Po, pas në stresi. Pak dit në Toskana, pas të kur isha ato ditë dhe nëzeta isha në Londër, dhe vesha gjaket dhe ndjeve aromen e vjeshtës, për të këthyër sërish pestaj në... Një miksi bukur edhe i këtë. Në jugun tonë. Bukur, Gjani. Po, se s'ke ku të gjithë më vizit se jugu, që në tani. Kovertinën tonë dhe të shojmë cila është? Wow, shumë interesante. Me shpjegu pak. Realisht, ku je këtu? Sarand. Normal është nga plazhe më të bukra, aty ku edhe Dua Lipa ka blerë banesën e vetë. Është nga plazhe më të mira, për momenti sot për sot që mbanë në jugu, me standartit më të lartë. Ideja është që unë, kjo mund t'jetë një foto, se jam mësuar gjithmonë që bëj shumë foto, po shkaku i punës, kam pasur ditën e natën, nuk më ka lejuar dhe kem pasur kohën të bëj shumë foto, edhe a prezentojme shumë datin këtë vit. Unë jam ndryshe, kam 10 vjetë që punoj në jug, edhe kam 10 vjetë që jam i fokusuar komplet me datin, dhe jam i dashuruar komplet me datin e jugu, së do mos me Sarandën. Ka plazhe shumë të bukra, ka vende brigjesh që ne akoma nuk i dim, premëdhësh Ishullit Tongo që akoma njërës nuk e dim, se Ishullit Piramid që janë tonat, që janë prapë plazhe shumë të bukra. Po pra, ne, unë të rri para ca kosh, para ca fitër, dhja që ishte vetëm Sazane, Ishullit, jo, ka është të Tongo dhe Piramid. Janë kufi me përfuzi. Jini këtu, Marcel? Unë jo, nuk i kam të gjuar. Karabrunin, Sazan, po. Gjografi, si kremi, ke një problem. Po, pra vetëm Sazani, në është përfuzi. Jo, ishtë nuk kalonë, është kufi që ndalë në përfuzi. Po, është jonë. Jështë tjetër e që thoni juve. E i që është më para kërfuzi. Jështë tjetër e që janë të vejgjil, besojo, në? Pa, është të vej që janë plazhe që bombi popullohen. Dhe këto, avash, do të apërën nga rështotë. Po, janë shumënon, nuk e di. Do investohet, për mësë përdor këtë fjallën e zaptimit, se nuk është bujë. Do investohet. Êshtë pak komercial e zaptimit dhe do investohet. Nese, ne kemë nevoj për investime, ne na duhen shumë investime, por që këtu janë plazhe shumë bukra. Ne mund të bëjmë shumë mirë me turizme, dhe nuk kamë njërë që ta përvojnë. Gjusë ke që të investohet, vetëm të investohet bukur në blenë një. Ne kemi shumë plazhe që unë po të radhis me emra, kjo ka vendosë që të punoj një ju. Edhe zbulon. Nga kosa, kam zbulon. Dhe tani e njerë që temperatura të jetë larta dhe për një kohë të gjatë, duke të sezoni veron, duke dhe më i gjatë se që në qënë. Akoma vazhdo në Sarandë, sezoni, akoma kam bipopullim, akoma ka turistot. Ju vidum atje, edhe këtej. Unë flasë ka sotë, duke qenë atje. Shtë zetë shumë, po. Flasë duke qenë atje. Temperatura 31-32 gradë.
dhe del në film tetorit Saranda vazhdon. Kështu që këtë e them me siguri dhe mua pëlqen shumë dhe nuk e tradhoj. Edhe tani që do shkojmë në pushime që janë prapë do shkojmë në Sarandë. Mirë, do duhet ta ndërpresim këtu, kemi pak publicitet, do të rikthehemi shumë shpejt, do zgjedhim çfarë do të bëjmë fakt, ose lojën me pyetje ose ndoshta objektet verore, ato të kujtimeve tuaja të kësaj vere, suvenire, diçka çfarë keni zgjedhur, sërish për të treguar një tjetër histori të bukur të kësaj vere që është duke u përmbyllur. Kemi publicitet, kemi shpejt. Jemi këtu në studio në këtë pjesë të dytë do të nisim menjëherë me suvenirët, kujtimet, objektet e kësaj vere, diçka që e përfaqëson sërish për të ndarë të tjera rrëfime të këtyre pushimeve. Shoh që Lala Bernaska ka një shall të bukur. Edhe që kombino ka kaj shumë edhe me veshën të ndeso. Po, i kam të preferuar edhe mi këto shalat e vegje, për në plajsh, kam disa njyra dhe mundohem të kombinojim me kapelen dhe me ropë të banjës. Zakonisht ja lidh dhe kapeles ose i lidh thjesht flokët në kokë, i kam gjithmonë me vete. Kështu që edhe me këto njyra dhe njyra tjera, por që është dhe praktik sepse të ndimon të pak të nkur ke një gjatësi të aktuar flokë është që ti lidh i bën edhe sigurisht kryon një stil bukur edhe ti pasaj që i shumë e dhënë pas veshjeve bukura kombinimeve aksesorve, detajeve kështu që s'mund të mungon të shalli po shumë femror në fakt edhe shumë veror i shkon shumë plajë të shallin në fakt është e vërtet është shumë e vërtet edhe në kodë saktuar ka pasur edhe trende mode, do më thënë që kanë qënë thjesh me shala, femrat lidhura edhe në plajë, që i kombinon në mënyrat ndryshme, por që është gjithmonë i nevojshëm edhe i këndshëm. Bukur. Unë ndërkohë duhet e kisha nisur me këto, po kujtova, e kisha me vete, tani u kujtova me freskoren time, ose rashkën më saktë, sepse fjala më e përshtatshme është rashk. Edhe unë besoj që jo vetëm për mua, po për shumë e shumë ka qenë aksesori, ndoshta më i përdorur i kësaj vere, sepse ka qenë tetë e nxehtë, edhe besoj që shumë vajza, shumë gra e kishin në çantën e tyre. Këtë ka marrë në Spanjë, në Madrid. E ka marrë atje, edhe shumë e bukur. Edhe më ka shërbyrë shumë gjatë se vere. Më thua Rezart, ti qëfar ke siel? Shumë interesant këtë bastuni. Bastun që bensh. Kërësit e me qëllafin ti. Më si të punoj, me radh. E, qëfar është këtë bastun? Këtë bastuni është druthanë. Edhe ka jetë gjatësi shumë të madhe. I kanë të gëdhëndur këtë kokën e kalit. Muaj nga që më pëlqen turizmi malor në përgjithësi, sepse unë ngella si Peppa Pigu nuk nëzije në ferë, kështë shpëm plash. Nuk e që ku ka buatë një plash. Si, Rose. Dhe më pëlqen ajo ushtimi. Dhe një nga këto suvenirët që morëm, në Mali ishte pikërish kë, që në shërben edhe si mbrojtës që për të larguar këtë pashtë. Êshtë bukur që nga realizuar, ajo këta e kalit, fantastik. I bërë nga ato usalarët e drurës. Dhe i bëmë atje në afër sobës, në shpi, dhe seher që shkojmë malje, marrë me vete për të mbrojtë. Po se. Po duhet të është logari që kjo është një nga drurës më të fortë, është i papë përshë. Që që sa të jetë dhe ta kesh shok. Kush do të hajtë, do hajtë a marrë. Edhe. Ta mbajtë më të mirë. është një nga drurës më të fortë, të tana. E, po që ka shumë i bukur, rrës kisha parë pasë më të bukur, në fakt. Shumë e goditur. Shumë e bukur, realizuar shumë i bukur. Edhe Skënder, kemi një qeleshe? Kemi një qeleshe, një plis. Një plis, më sakë. Po temi plis e dim nga nisemi, kështu që ne qunat e kaninës, djemë dhe kaninës, sa mbaron gushti, i fillojmë shqetësojmë për gushti një dovi. Se kemi bërë një tradita një festën e takimit të brezave në kalan e kaninës, që e bëjmë me zgushti zakonisht, e unë bëjmë moderatorin, bëjmë me kostum popullorë. Sepse po nuk njohëm të kaluarën, po nuk njohëm originën, po nuk njohëm traditat tona që i kemi humbur, nuk mund të kemi të ardhme. Dhe qëllimi është, me tënë, për cilja traditat. Takimi brezave kemi filluar 4 shuna në kanin, 4 shok, me 100 veta, 200 veta vitën e parë, dhe këtë vit ishin bi 2000 veta. Sigurisht me biznesmenët, me shoqat në kanina, me bashkin e Vlorës, që janë bashkuar kësa inisiative, dhe për 10 vjetorin e
pavarësisë Kosovës, shkuam me përsëri me këta katër shokët e mi, shkuam në Kosovë për ditën e pavarësisë, që qëllon edhe me ditëlindjen time, 17 shkurti. Kështu që qëllimi i kësaj, domethënë, përcjellja një traditë, rojtja e traditës, rojtja e identitetit është më së domosdoshmi dhe rëndësishme për këdo. Po si për fit për kujt i përket, kush je? Për të gjithë kur të pyesin kush je nga vjen. Për 70 fikse në pavarësinë e Kosovës. Po, 17 shkurt, apo 17 shkurt. Marcela. Un nuk isha shumë e përgatitur për këtë, në fakt, po e kam diçka që nuk e kam hequr, e kam pas gjithmonë me vete këtë verë, darkava i vide këmisha të burit. Do të shkesh kam ishë ajo këmishë mandit? Po. Wow, e po sa bukur trika. Po Tanina favorizon. Tanina favorizon, na favorizon mode, se është oversize edhe. Nuk të ulëret mendi? Jo, para, gjërat e mira të ndaj kaqe, tre të këmisha është më gjë mirë. E kam ofruar para në mënyrë që zgjidhet. Pra do të thënë ke veshur gjithë verën këmishat e bashkëshortit. Po e kam patur ke shtëpia në plazh kur ishin darkat që ishin një çik të freskëta, thoshta kjo këmisha më zgjidh funde. Në palaz zakonisht frym, ndam ka zgjidhur shumë punë fak kjo dhe një dy të tjera si kjo. Kështu që ti pas ke marrë me vete, le të themi, veshur, ë, një nga objektet le të themi të kësaj vere që pas ka qenë këmisha. Nuk mbar të vlera të veçanta. Këmisha, këmisha e bashkëshortit, shumë e bukur, shumë e bukur. Gjani po ti. Do të duke interesante me syzet. Kanë qenë të vetëm aksesor që nuk kam dashur gjithë kohës. Puna që kam gjithë natën, dhe detyrosha që të shkoja në beach bar gjatë ditës, edhe të zgjohesha që në orën 10-11, syzet ishin të pandashme, domethënë, to do janë të vetmet që janë të pandashme sa njerëzit thëshin, o Xhani, nuk kemi parasysh të tjera ti ndrosh, ngele me këto syze, lëna me këto syze, kanë qenë vetëm të vetmet më praktike, më të lehtat, që thjesht vendosin sy edhe vazhdo, shikoje këtë doje, edhe nuk të shifta asnjëri sepse janë pasqyr, edhe as kosto asgjë nuk kanë, edhe i kanë parasysh online, kjo është e forta. Se më thanë çfarë marke janë, kur i kanë thënë që i kanë marrë online këto faqe $2, vi për të qeshur gjithë. Edhe ja ku janë sot ekzistojnë. Por që janë pra, për mua janë vetëm syze praktike në kohë sezoni, aq vapa, njerëzit sidomos. Syzet e diellit dhe sa gjithmonë janë sinonimi i verës së diellit. Bllokojnë komplet, bllokojnë komplet dhe unë nuk dua as diell as gjithë. Sa të futem në hije, më mirë vendos syzet dhe vazhdoj. Mhm. Që syzet edhe krem kundra diellit besaj. Jo, asgjë. Mos më thuaj, edhe për të nxirë, unë përdor për të nxirë, unë shesharake, unë përdor kola. Çfarë përdor më? Coca-Cola. Për të nxirë? Po. Po lirë. Po me grerë. Edhe birra që kam provuar vet. Studia këtë. Birra e zezë, e provova një ditë që u skuqa u bëra skandal për e pra nuk ke doktorri, domethënë për urgjent. Apo e mban. Po pastaj të nesër më u zbardha prap. Prap Peppa Pig. Prap Peppa Pig. Është varianti. Mirë, po. Po pyesa ka efekt mbrojtës apo jo? Vetëm ka efekt. Po që është ai vaj zero faktor mbrojtës. Edhe vaj ulir që e arrit po e kola akoma fantastike. Se kisha gjuar, okay, boll se bëjmë dhe publicitet tani se ushtoi një arsye tjetër për atë. Po nuk do t'i këshilloj, as janë gjëra pa bazë. Po. Janë këshilla të dyshë si themi, po. Mund të thotë që nuk funksionon. Nuk këshillohen. Nuk funksionon. Funksionon, po nuk këshillohen. Okej, mirë. Po për kur ishte e bukur kjo pjesa e objekteve të verës, unë dua sërish ta ndërpresim ku kemi publicitet dhe me pyetje do të vazhdojmë një herë pas pak, në kohë që do të na mbes në pjesën e tretë, ku gjithashtu do të kemi mundësi edhe të degustojmë ushqimin që kemi zgjedhur për sot edhe sigurisht për të bërë një gëzuar edhe me rastin e fillimit të këtij sezoni të ri, kështu që publicitet kthehemi shpejt. Jemi kthyer, jemi kthyer të dashur teleshikues në pjesën e tretë me miqtan, të cilët tashmë besoim se po presim bashkë me mua për të shijuar gjërat e mira që ndodhen mbi tavolinë, dhe nëse ne regjia na sjell një plan të plot, edhe ja të detajuar në këtë rast, po edhe një plan të plot të tavolinës është mbushur me pjata të shijshme, të cilat duken shumë të mira dhe mezi po presim të provojmë. Vin këtë herë nga restorant The Crown. The Crown Hotel, ju e dini tashmë, është një emër prestigjioz në Tiranë. Unë kam të ftuar në studio pikërisht shefin ekzekutiv të The Crown Tirana, Albi Subashi. Albi, mirëseri. Si jeni? Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Duken pjata shumë të shijshme, të bukura, me ngjyra, me detaje të kuruara. Sigurisht edhe... se do të ankohet te Noizi pastaj. Dhe jemi shumë kurios të dim se çfarë ke përgatitur. Atëherë, sot kemi kompozuar dy pjata për ju. Domethënë, po kryesorja është fagotini, është e mbushur me burgonjonin e faqes viçit, slow cook për 8 orë,
shoqërohet me purenë e Jeruzalem artichok, ose ndryshe topin ambur, si për pastës keni qipsin e topit ambur dhe plurin, gjithashtu keni dhe pak vaj aromatik, i cili është aromatizuar me tartufin e freskët. Të dyja shoqërohen me verë të kuqe. Po, po. Në çikoj ke zgjedhur verën e kuqe, pse? Fagotini është mbushur me faqen e viçit, mishi i viçit vjen i fortë në shije, edhe vera e kuqe në moment që do e provoni vjen më afër. Edhe pak a shumë kombinohet shumë mirë me mishin e kuq. Po. Bukur. Është interesante. Mishi. Për bërësit e shfaqim vetën në ekran, si po të duket Rezart? E shihshme? Interesante është jo. Me si po presim ta provojmë mimi gati, po mund ta nisim edhe me një gëzuar, ë? Ka bën një gëzuar. Edhe Albit falenderoj. Faleminderit. Faleminderit shumë. The Crown Tirana. The Crown Tirana pikërisht për këto gatime kaq të mira që na ka sjell sot në studio. Ju uroj punë të mbarë dhe mirë se vini. Shumë faleminderit. Faleminderit. Gëzuar. Edhe gëzuar që vjen mbarë. Sezon të mbarë dhe ju sezon të mbarë. Gëzuar dhe faleminderit që erdhët sot në program. Ta të tim se është gjithmonë kështu, do vini gjithmonë. Ja, prishë mundja. Fantastike. Vera është kënqyer. Shumë e mirë. Mua ky sezon i ri e thash edhe ditën e parë që çela programin. U duket sikur viti i ri vërtet fillon tani në shtator dhe jo në janar. Kështu e kemi në ciklin. Praktikisht shtator përfundon në korrik dhe kështu vazhdon. Po, kështu që uroj gëzuar vitin e ri edhe një sezon të mbar gjithmonë në shtator. Kur mbaron sezoni vesh, mund duhet erdhi viti i ri dhe ndryshoj komplet viti. Po, fillon nga e para pra, nga e para fillon në shtator dhe jo në janar. Kështu që nuk e di si për juve, por ne po njerëz që punojmë televizionet dhe që kemi lidhje me sezon në televizive. Si po ju duket? Si po ju duket? Mua më shumë shishmë. Ka një lloj kështu delikatese në. Po. Nëse hotel Crown mbahet morbido. Pjesë negative, kështu që. Unë nuk e rrafto. Super. Me ushqimin juve këtë verë si keni kaluar? Keni ngrënë shumë, keni ngrënë pak? Si a keni dalë? Si a keni dalë gjatë sa vere? Shtove 4 kilo ti? Po, shkove në Itali. Mund të rish në Itali pa ngrënë? Tani, gjithë ke prish për ngrën pasta, trish për ngrën pizza. Tani po presim të hëna që të hëna fillen dieta, dhe vetëm kalojnë të hëna. Unë kam rënë nga pesha. Shka ku punës prapë. Edhe unë në verë, nga që jam më i qetë dhe jam më relaksuar, kam mundësi të merrem shumë tepër me veten edhe gjithmonë të bësh kujdes, sepse orari të kontrollon. Larkesa e stresit ndoshta i sezonit gjithmonë nga fundi ti se kontrollon dot. Kështu kur vjen vera marr veten dhe filloj sezonin për së mbari. Por e shkoj kështu deri në fund, po gjithsesi kam vendosur të kujdesem shumë më tepër për ushqimin se sa më herët. Tani shtatore na. Zoti Skënder, po ju si keni marrë me ushqimin? Jemi në rregull, nuk kem biles, nuk kem mbunje 1 kg gjys. Sepse e saltonim drekën, nuk e hanim. Nga që ishim gjithë ditën në Giro, një Italia, një brioche në mëgjes dhe një cappuccino, drekën e saltoj edhe darka pasaj bazë peshku që edhe nuk të shëndosh. Që me ushimin, dhe me thënë, u knaqim, por nuk u shëndoshim. Unë jam bëpsuar shumë. Ideja, dhe sekreti është e masat, me ndojë. Jo, është e ketë. Mund të provosh gjitha, ta shpak, po, të ecësht, lëvizësht, ku shkojt, kur u thotë në bërgjësi. Lëvizet shumë, ecet në këmbë, edhe në tonë e kompensa. Pse italianët kanë shumë ka edhe karbohidrate shumë, ato pasta nuk e ndajnë. Ato provova një pizzë të skuqër, ajo më duk si petlla të nonës. Ku e di un pizzë napoletane e skuqër? Ajo ka më vetëm emrin do të haja atë, se ne pse nuk të nuk do rish tani të bësh sikur je nga këto që ka vetëm karqof në darkë, se zdo. Në këllë gjithë dhe jo, në dojë ha, se janë dhe të shishme shumë. Po, janë shishme, ajo nuk është, ishte si pancerote, po... Pa. Pit. Kurse për mua ushqimi preferuar gjatë të shumë nga që përshesh me kost në drejtë. Përshesh me kost në drejtë gjitha vere. Në drejtë gjithmonë. Ishte i lodhur, nuk kisha fuqi. Nuk e vetë nga gjithë që mund të freskoj. Ajo si freskë. Po, edhe ishte këtë mund të mbanda, asë tjetër. Po, pra jenë një mirë. Se unë të rudina, kur vinë mua janë ashtë kur dhe këtonë, modifikojë, bullohë. Ta një në shpirë. Po, pra, të ka shpirë ka pasur shumë nga kesë, kemi pasur një, nën mund kemi pasur gati 70 evente brenda 2 muajve. Këtë vit kam qenë një komplet një risi ndryshe ku kam bërë bashk artistët on top me artistët e live-it, ku një fenomen, ta që, ose një diçka që nuk ndodhën për klabe, ka qenë artistja Fatmira Beçani,
nga Tropoja, ka ardhur në Saran, ka performuar, ka qenë Dafina bashkë me Fatmirën, ka qenë dy një miksim, ka qenë një eveniment, domthonë që e kam pritur shumë mirë, edhe kam kuptuar që ne jemi Ballkanas dhe neve e duam akoma muzikën ahengun dhe popullore. Sepse neve nuk mund të ecim gjithmonë vetëm hip-hop, hip-hop, R&B, pop R&B. Kështu që edhe R&B-a me pak popullore në klub është gjithmonë perfekt. Nuk ka përshtypjen që kemi filluar ta duam më shumë se ç'e kemi dashur, sikur ne kemi dashur, po e kemi dashur. Po, e po. Dhe tani sikur ka marrë këto ka një dy dekade. Po edhe po na ofron. Një diçka që më ndodhi këtë sezon, domethënë, sidomos me çesa përmenda Dafinën me Fatmirën, është sepse Fatmirës do t'i bëj një, do t'i bëj kërkesë, sepse kur erdhi në klub, më bëri një përshëndetje një miku, e tha, o ti erdhi pa martuar, hajt nga Londra gjë një grua. Që në atë moment, këtë shokun tim nuk po e gjej më, më zhdukur. Nuk po e gjej më. Nuk e di, ma ka kënë, i ashtuar kërkesat për të martuar dhe nuk e di ku është. Ej, mirë, unë s'dua, vazhdoj me shaka, Gjani, dërpo, po nuk duaj që të më shkoj dëmë, se i kemi përgatitur dhe këtë lojnë e goglave. Që që ka qenë një event zjarë, artistët do më thënë ka qenë në top si gjithmonë, kanë qenë natë zjarëta, së do mos Noizi, Dafina, Fatmira, Teuta, Remzia, Miksimet, Ledri, kanë pasur punë. Ka qenë full. Ka dalë mirë. Ne jemi shumë të kënaqur. Na bën çefi. Ne jemi shumë të kënaqur. Mos na i kemë fyre më vjen dot as fyre. Jo, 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 ne po. Ja akoma. Besoj, ai shoku do të trejë veshin më vonë. Tu kemi gogla, kemi gogla, ka shumë pyetje sigurisht, po të pak të zdua të më shkoni pa një pyetje. Jan në pjesa e lëreve argëtuese, fani, ë, pyetje që trasësishme nuk di çfarë do të qelloj. Të paktën nga një pyetje sa për atmosferë dhe për ta mbyllur programin sepse jemi në minutat e pjesës së fundit. Kështu që të paktën nga një pyetje, të shohim çfarë do të qelloj. Jo, le ta hapim në momentin që ju vjen radha. Prit, prit, prit. Okej. Okay. Ah, që mos kemi kohë ta përgatisim. Nuk e treguar. Bukuria. Mendimi i parë që ju vjen për përgjigjen, atë t'jepni. Laila, cila është pyetja jote? Kur e ke mësuar notin, thotë. A kur e ke mësuar notin? Kalaman, Durrës, ja, aty ke gabinat që shkonim çdo vit, aty e kam mësuar notin. Ka qenë dikush që është marrë me ty për të ta mësuar notin? Prindrit ta kanë mësuar notin. Po, po, po. Dhe noton shumë gjatë verës? Po, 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 në verë? Po, po, një nga arsyet që duat dejtin dhe plajin. Edhe që i e ka ishtë në formë, do shta? Po, kërësish preferoj pushimet pranë detit ose liqenit, aty ku mund të notosh. Edhe për të nduar. Shumë që edhe kjo. Rezarta, pyetja jote. Pyetja ime është loja e preferuar e fëmijërisë, cila ka qenë? Topa luftesh, mendoj se edhe kur kishe i nëzë në njërë. Ja, kur kishe topin edhe më bërë. Ta ndaj bleme dhe shkopi një tani, vazhdojnë me një të nloj. Këta e sinë e sigurimit të këti shkopi, pas ka qënë historie vjetër. Unë të më vajrë e tipi dhunë shumë, po kohë bërë tani. Skënder, cila shpite që të ka qëlluar? Ta hapim. Cila është aventura me shmëndë që keni bërë ndo njerë gjatë pushimeve? A, është dhe. Pëse të të ketë plot, apo jo? Të të hidesh nga shkëmbi. A ti li shkëmb? Nga shkëmbi në plajë, në ujë të ftohtë, në Vlorë, ose në Liguria, në Nica, kam qenë me... Cili ka qenë më i rrezikshëm ose më i vështirë? Më i vështirë në Nica, sepse edhe mosha bën punën e vetë. Më kështë një gjë të hidesh kur je 18 vjeç dhe kur... Ok, gjithsesi, është konsideruar si një aventurë e rrezikshme, po e dal me sukses. Është kjo që tani këshilloj mos ta bëjnë të tjerët. Si puna hedhjes me parashut që ti fluturon një herë një kohë dhe pastaj thua jo. Jo, parashuta është edhe gjithsesi i sigurt, po aty nuk shef gjë poshtë, nëse se një vërtetin, nuk shef këllush me asnjëherë dhe gjithmonë me zanatin çdo vit na ndodhin për shkak të idhen dhe psojnë traumë të kolonës, ngjiten paralizuar. Sigurisht, po. Unë besoj që ti s'mund të hidhesh pa parë të tjerë më herët që janë duke notuar dhe që të orientojnë ose që hidhen para teje. Është risk i madh. S'mund ta marrësh përsipër. Unë më kam ndodhur nga ta aventurier që ndoshta e. Më ka ndodhur një herë duke bërë rafting që më merrte ky djalë dhe u hodhën gjithë atje, po nga që vjosa ishte shumë e turbullt, nuk guxoj atje dhe se ishte lumë poshtë dhe thoja jo në i shkombja, në i gurë, jo në i gjëshë. Dhe nuk u odha, ishe nuk u odha. Kam 20 fotografi, pëse të ashtë kam qunën për të rritë të lezu. Po pra. Po pje, po. Ashtu është. Vaqela.
Kuj do t'i thoje të dua në këtë moment? Po mua me gjetët. Po fix ka gjetët. Me sa liste të gjatë pyetjes, jam e sigurt që pyetja e parë që do kishte levinuar kjo do ishte. Po kuj tjetër aty që i ka marrë këmishën? E përshëndesim edhe ne Mandin, se edhe ne duam fort Mandin, sepse është mik i shkëlqyer, ja, të gjithë bashkohen tu edhe një bashkëpunëtor i jashtëzakonshëm të dy bashkë, madje. Me programin tonë ne kemi kaq shumë vite që punojmë dhe unë ju falenderoj gjithmonë për bashkëpunimet të dyve. Faleminderit. Gjani. Nëse do të ishe një kafsh, çfarë do preferoje të ishe? Kal. Ja, më shkop. Pse? Pse? Është një kafshë e mia të preferuara. Është një kafshë që është më zgjuar, është më e bukur, është nuk e di, ka dhe një histori shumë të bukur. Un po të imagjinoj tani buzdetit ty, ëh? Po, gjithmonë kam pasur një shef dhe e vetëm ja kafshë vetëm kur afrohem ose kur e shikoj më emocionon ose nuk e di, kam një energji shumë pozitive me kalin. Bukur. Pra duke që keni ardhur me energji të mirë, ëh, në përgjithësi nga pushimet siç vihet, në fakt edhe unë uroj që t'ju mbaj gjatë kjo energji dhe kjo atmosferë kaq e bukur me cilën erdhët sot këtu në studio edhe unë besoj që kemi transmetuar edhe tek televizionistët. Do ta bëjmë edhe një herë dhe një gëzuar dhe unë ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me ne në këtë të shtunë. Të dashur miq, unë ju falenderoj dhe juve që na ndoqët dhe së bashku do të takohemi sërish të hënën në orën 17 në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Faleminderit që na ndoqët.